Një subjekti serioz politik që është kampion e demokracisë bile në Kosovë, mund me thonë edhe në Ballkan, Ballkan që ka dhënë kontribute, edhe është aset shtetnor, LDK është aset shtetnor, më punë men, këtë vjellë isha për Sokol Aliti. Do të me rujtë si sytë, edhe mos me lëndu si cili që i vjen për shkak se ka dhënë kontribut. A perujnë gjithë si sytë? Shiko, unë po them duhet. Qytetari është i lirë, zotri Aliti, qytetari është i lirë të zgjedhë. Ta shiko. Ju, LDK të ta runi si sytë në radhë të parë. Shiko, Pyetja direkte ta bëra, a janë ambicie personale të tyre, tash të jemi të sinqertë, se ti mbrenda kryesisë, din çka po zihet mbrenda. Pse bash tash, a janë ambicie personale të personave të caktuar? LDK në run parimi, parimi në rëndë po, e run në regulariteti, e run idealizmi për shtet, e run statuti, rregulloret, e run respektimi i demokracisë. Më fal. Edhe tash kështu... Se dia e kanë rujt të, po LDK-ja ka ardhë duke u tkurr prej 47% në kohën e presidentit Rugova, pastaj ka ardhë parti e dytë, parti e dytë me zotin Sejdiu, parti e dytë me zotin Mustafa, parti e tretë me zotin Hoti, e kështu me radhë. Mbase ju e keni gjithë këtë demokraci, keni nivel të lartë intelektual, por po të kurreni si subjekt politik, kjo është problematika. Periudha e zotit Sejdiu, që është për mu president respektabil i vendit, ju e dini si ka rrjedh mas vdekjes presidentit Rugova, mas anej periudha e kryetarit Mustafa dhe kryeministrit, fatikisht që ka qenë në kryetar kryeqyteti, dhe kur ka ardhur kryeministër, na e dim me cilën fushatë ka ardhë. Ma vonë ka bashkëpunu me të njëjtin. Edhe ka qenë zëvendës kryeministër i tij e tjera, shiko politika. Tash po i thujna ne kryetarit 4, shiko, do të me qenë pragmatik, ndërtimi, kapaciteteve shtetënore, institucioneve qendrore dhe largimi i ngërçit politik institucional Kosovë prioritet. A është kjo arsye pse ka nisur kjo lëvizje në LDK? Është prioritet, është prioritet mbi prioritet. Dakor, a është kjo arsye pse ka nisur kjo lëvizje në LDK? Për shkarkimin e kryetarit. Ajo që kom thonë nëne, LDK-ja mbi 25 vite, një çerek shekulli e ka dëmtu interesin e vet për interes shtetënor. Tash është koha që për interes shtetënor LDK-ja me rujt edhe interesin e vet. Kështu që do të filozofinë politike me rujt se është në të mirë të vendit, edhe në të mirë më tregu drejtën shqiptarëve në Ballkan, gjitha trojeve, filozofia politike rugoviste. Kështu është në të mirë, se ju pe shihni problematikën që kemi tash, se ne me një kohë, me këtë filozofi e kemi rujtë identitetin, në kompaksinë, edhe organizimin politik, edhe Maqedoninë të Veriut, edhe në Kosovën Lindore, edhe të shqiptarët të Malit Zi, një organizim perfekt ka qenë tash e kemi përçot tërësisht. Realiti, ata vini pyetje direkte, kushtimisht në qoftë se mblidhen se pothuajse 50-50 janë delegatët, me sa po kuptohet?